Operatori i shpërndarjes energjisë elektrike Shkodër ka filluar zbatimin e projektit për fuqizimin e rrjetit të shpërndarjes në zonën nga drejtoria Policis e policisë së Qarkut dhe deri në Postrip. Këtë për këtë po punohet për shtrimin e kabullit të tensionit të lartë 20 kV nga nën stacioni Shkodra 1 në Skënderbeg. Sipas specialistëve të OSHE, do të shtrohen 15 km kabull të tensionit të lartë, me cilin do fuqizohen tre fidra që shpërndajnë energjinë elektrike sipër qytetit, ashtu edhe për, për njësitë administrative. Shtrimi i linjës së re do vazhdoj deri në njësinë administrative postrip dhe paralel me këtë po ngrihen edhe 15 kabina të reja, në të cilat do lidhet rrjeti tensionit të ulët për furnizimin e konsumatorëve me energji elektrike. Për zbatimin e këtij projekti financohet nga OSHE 100 milion lekë, ndërsa afati i përfundimit 2 muaj. Specialistët e OSHE-s Shkodër kanë siguruar se me përfundimin e këtij investimi dhe vënien e tij në funksion, do ketë një përmirësim rrënjësor të furnizimit me energji elektrike për një pjesë të mirë të qytetit të Shkodrës dhe për njësin administrative rrethina dhe atë të postribës. Ky përmirësim konsiston si në garantimin e plotë të parametrave cilësorë të energjisë elektrike që shkon të konsumatorja ashtu të kmenjanimi defekteve në rjeta po kabina. Gjithashtu me këtë investim bëhë të mundur që të administro dhe të faturojt gjdo kilovat orë i energjisë elektrike duke shmangur vjedhe dhe abuzimit që kanë qënë vazhdimësi tij prej 26 vitesh. Osho e Shkodra ka bërë të ditur se projektet që po këtë vit në rajonin e Shkodrës arrin në 10 milionë euro, ndikimi i cilave do jetë më njëherëshëm në plotësimin e nevojave të konsumatorëve me energji elektrike.